Kryeu i Partisë Demokratike Luizin Basha ka qenë pas ditën e sotme në qytetin e Durrësit për të parë nga afër protestën e votimit. Nga Durrësi ai ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve të votojnë, duke cilësuar këtë ditën e tyre. Spari dua t'ju jap një përshëndetje të gjithë dursakëve dhe dursakëve, gjithë banorëve të qarkut të Durrësit që kanë dalë dhe kanë votuar deri tani. Dhe t'ju them, shkoni, trokisni në dyert atyre që s'kan votuar, merreni, çojini në kutitë e votimit. Kjo është dita juaj, është dita familjeve tuaja, është dita vendit tuaj. Është dita e Durrësit tuaj, të gjithë masivisht edhe 2 orë gjysmë mbyllën kutitë, të gjithë masivisht drejt kutive të votimit. Dimri po merr fund. Dielli po shkëlqen, mos mbetet askush pa votuar, të gjithë drejt kutive të votimit. Procesi zgjedhor është procesi i shqiptarëve. Ndaj deri në fund të procesit, thirrja im është një dhe vetëm një: të gjithë drejt kutive të votimit. Të mos mbetet askush pa votuar. Kush ka nevojë për asistencë, të dashur qytetarë Durrësit, ndihmojeni nëse janë të moshuar, të rinj, të reja, ndihmojeni, çojini në qendrat e votimit, të gjithë drejt kutive të votimit. Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja, Zoti bekoft Durrësin dhe Shqipërinë.